shkëlqim të jesh më rentabile apo më përfitues në prodhim, në blegtori, është edhe të kesh sipërfaqe të tokës. Dikon kriteret apo standardet e vendeve të Bashkimit Evropian janë 2 lopë qumshtore për 1 hektar, apo 4 për mish për 1 hektar. Sa tokë punosh me keni ju? Qëtash për momentin i kemi 110 hektar tokë. Që i punoni? Po që i punojmë, po nuk duhet me ble. Duhet me ble ende ushqym. Dhe ushqymin e marrë mas shumë të fermerat të mëdhaj se kanë përvoje, edhe kanë këta silazhin qelësor. Normal tash ti mvar. Ja ngrit kostën produse. Po, ngrit kostën, po kemi kënejna se është karantina, se importojmë mështira barë se për jashtet për shritje. 110 hektare, merrni me qera apo keni të punë? Të toka tona i kemi afër 10 hektarë, s'kem shumë, atjerat i kem krejt me qera, për 11 vjet i kemi. A kushton qeraja? Ata i marrën subvencionet, unë i mjelli. Tash këtë vit e kem bo ndryshe, se tash ka ndryshu klima dhe misri nuk po bëhet për silazh baqe mirë, e kom ndryshu sistemin, tash kom mjell jongjë, 60 hektarë jongjë, e kusiti 3 ose 4 herë dhe ka proteina më të mëdha se silazh misri. E këtu në fermë a ndihet dora e shtetit këtu, a ke diçka nga Ministria e Bujqësisë? Me foralitetin pej 2016 se kom investu në Kosovë, hala centin se kom marrë pej Ministrisë. Pse? 2017 kom apliku për shtallë me marrë me grant, i paten lyp 20%, edhe të nëshe e lash këtë atë punë. Që ka 20%? Shtalla kushton për shembull 100.000, i lypshin ata në atë kohë, 2017, i lypshin 20.000 euro mi marrë ata për me marrë në grantin, edhe të nëshe u dërzova e lash krejt. Të thotë ka pas pak? Po, 2017 ka pas, po, të nëshe u dërzova. Mo nuk përvu? Ja, se kom përvu. Tash e përvu ma pet par vjeti, e të nëshe nga thanë, këtë kushtet normal i plëtsojmë, amo komplet, e nga thanë, o duhet me da fermen, o duhet me da pej biznisit. Tash për shembull gruaja jeme është ferma import ekstra klas, edhe të knejna i me qumsht, thanë nuk bon edhe na refuzun. Edhe tash flasim pak edhe për ligjin. Kosovë është edhe kusht, është nga atje nëse aplikon për grant që duhet jetë 200 metra larg objekteve banimit. Kemi pa në Zvicër, kemi pa në Holland, ish objekti banimit, ish fshati, mes fshatit ishin fermat. A jemi na pak më të mëshëm sa ata, apo ata janë më budodhë se na? Pa me foralitetin tash unë si jam rritë në Zvicër, krejt janë shtëpijat janë ka shtëpisë, tash fermerë si fermerë ka shtëpijen kapur me shtallë. Sa ajo është qashtu një tradicionale dhe qashtu e kanë, dhe qashtu në shuhet leja ndërtimit. Mund më konë 20 metra, 10 metra, 50 metra ma larg jo. Shtëpia ka gjithë rreth shtallë në Zvicër, afër si janë. Ka shtëpia si janë 50 metra, ka shtëpia si janë 30 metra larg shtallët, kujshive për shembull, po atje nuk ka ligj. Ligj ka ligj është shtallat e thive, duhet më konë distancën, po thive, po dera, edhe të puljave. A për lop, për dhi, për dhan, nuk ka në Zvicër, nuk ka. Po na jemi pak ma ekstra, këtu ma specialista. Ke marrë shumë tokë se sa që ka Zvicër, që ka shtetet tjera. Po ashtu veç sa dëmtohet, në Kosovë ajo këtë bëhet vetëm sa dëmtohet toka bujqësore. Mi se kemi pak, bëhet edhe ma pak.